Stanë shumica e femrave kanë donë që dalin një vikend se sa të shpenzojnë ma shumë aty se sa të investojnë për një program donë që i duhet një jetën reale. Ulix, edhe pyetje tjetër me ta bovla, kështu gjithmonë kurioztar. Kam dëshirë unë edhe marashi me pas në i kështu, në i bedgja, në i certifikat, apo në i si agent, si siguritas, apo si policë me pas, që në paktën kur në në lënë policia me i tregu, a muna për mes teje me marrë diçka tillë dhe me ushtru pak edhe ta kena me shit men edhe me hynë në diskotekë ku silon mosh këtë, ku s'nalon neja me hinë pa femna, ty bës t'i këpa femna s'kena, ta nëzirin me të bejgjin pastaj, edhe fudemi ma letë. Shumë, është bë paka shumë ata që dojnë me kuptu, ata që dojnë me kuptu dojnë të spjegoj e fësa të dëni. Mm-hmm. Këtë lojët e bejgja dojnë që janë trek tash, mm-hmm. dojnë është që për pidemtojnë edhe policin, mm-hmm. po na dëmtojnë edhe neve si instruktora, dojnë që jenë atë licensum. Sa ata po shkojnë biblin në Hungari, në Slovakije, në Çekije. Këtë bleme janë të, nuk janë originale? Jo, si originale, si janë se shamull, nuk mu është përkon policë si pa krye akademin. Nuk mu është e majtë një badge që shkruun aty policë pa pas akademin. Tash, është një metod tjetër se disa njerëz dojnë mundohen me fitu një certifikat ose një badge pa u lodhë. Aha. Edhe japin 2000, 3000, 20 din aty sen, e kurse në Hungaria... Ku ndodhë? Kjo ndodhë në Kosovë, në Shqipëria, apo dhe në Zvicër? Në Zvicër, në Zvicër. Ndodhë në Zvicër me ble? Në Gjermanie, po, në Zvicër. Mune me bleme me pas atë? Sa dushke. Vetëm mune shmi hinë bazë temrave aty dhe janë njerëz dojnë që janë të shkepëm dhe të operum dojnë për... Ke është dojnë prej Serbije, ke prej Hungarie, ke prej Slovakije, ke prej Çekije, dojnë që mund shumë ba policë internacionale, mund shumë ba aeropollë, mund shumë ba interpollë, krejt bajnë. E për çka i përdorin tani ato beqet? Për... Ato vetëm janë, i thojnë, fantazia njerëzve që mendojnë mu kanë policë. Pa kanë. Pra vetë dëshira. Po, edhe ata... Me shitmen. Po, ato s'mu është me shitmen, se me ta zonë policia do në të lidhë. Me ta zonë policia të lidhë? Po, të hapë do në padin, pëse se ti s'mu është pukon me ma qenë... Ore, për me marë originale, që atë të me bënë, ba? A mundëm për me stej për originale me marë, apo të me shku me po këtë minë policisë? Unë e la karrierën të eme, e la... Edhe nuk të japë? Jo, po, asë një ditë certifikat nuk ta pa marr pjesë në trenim, asnjë ditë. Ore jo, unë po vin trenim, po a mundem me marr përveç pastaj pas trenimit? Jo, te unë lëshohet vetëm certifikata. Vetëm certifikat, jo badge diçka? Jo, badge është jo ligjshme për shkak se një badge lëshohet në emër të policisë, a jashtë doan që po jep mundësi njerëzve që më bë mund të bëllën ai krim. Okej. Okay. Se shamull ai del në rrugë thot, "I am police." Mhm. Edhe ai shoh aty policë dhe thot, "Okej." Okay, këto gjana dhon janë hap në trek shumë për njerëz. Po mundesh dhe nemet policisë me hyn bank, më thon janë policia. Po. Ai policia, policia Zvicrës ose Austrisë, si policë ku ta kryjnë detyrën e vet, ai nuk ka drejt, domethënë, në çdo situatë për me ta tregu bexhin. Kurse këtu i shoh nëpër Facebooka, nëpër Instagrama, nëpër rrjetet sociale dhon u bana policë, u bana agent special, e kështu që kushton shumë ajo, inshallah sint ajo punë. A njerëz që vinë te ti për me ushtru ose me mësu teknikë të ndryshme, ai kontrollon? Për shembull, a janë kriminale apo don? Rava, ka një vëllai dëshmi penaliteti aty për ta treguar para se më marr pjesë aty. Te na don është një kontroll rrept. Don, nëse jeton në shtetin zviceran, jemi me pasaport zviceran, don mirret prej dëshmia penalitetit prej Bernit, don strafregistër. Mm-hmm. Në që se ke C ose B Beveligung, do në duhet edhe prej shtetit Zvicës, edhe prej shtetit ku jetëm. U vjen. Pastaj, aje borgjë shtetë, kuptuot, një filtrim atër, pastaj i për drita gjelber për muri gjësru do në teknik.